Ua ma! Ua ma! Ma! E, moj, qa do, qa do, ma, ma, sigur je. Pse s'përgjigjesh, moj? Kam punë me kur kam punë, gjëna vesh, unë. E. Nuk gjëna vesh Mirë, kur më kam punë. bërtit, O, ma, o, ma, o, ma. O, vi e. për shef, këtu të bëjmë E. ma bjet në E, një gjë me mirë, ty. hajde, ulu, hajde, bej, mua bjet. E. Mbaroj o liri, zemra. Allah, e maruam e vjen e O, të kërqën, moj, na lumë shën kratë. Na lumë që në kratë, po e di si kemi kratë, E. cop, cop, na dhemi kockot. Mos- Po nuk e di ku më dhe me, aq copa jam bërë. Aj. Po shyqyr zoti punojnë për veten tonë, e di që punon, po punon për vete. Hajde mos. Se po t'ishte kooperativë, më bjen enës do punoj edhe për zvencin e brigadierit. Do- Ata qerrat mbrapa. Punoj, a? Ej, kurse kështu punon për veten tënde. Lodh është vërtet, po nuk e di ça të them, nuk di ku më dhe me. Ne po tani ç'a të bëjmë, ne do lodhemi, po mos e rru. Shu, shu. Qa po thojmë, shulli kemë se është bërë shull del havull, në të ditën kemë, të natën. Supat, ja bëjnë që ka mizat e dunjas për supat. Lemerin, me Po bje, mirë, është qa punë e të bëjmë? rëndë, është punë e rëndë shumë. A? Të ditën do ikish, do punosh, do vjelësh, tër natën do ta seleksionosh. Ose të më. I thonë, sa është vetëm ulliri im, është ulliri tër lagjes, edhe na lagjet e tjera bjen. E me mirë, po. S'merr do të frymë, moj, nuk merr çakërdis, është edhe pagjumësia me bjen enës. E nese. Po shyqyr që Ha, rroshëm. lodhemi çik shumë, po punojmë për veten Moj tonë. mos e vri mendën se. Nuk punojmë për zvendin e brigadirit e për brigadirin që drezin gjirat, si një në kohën e kooperativës. Pse atëherë që punoj? Po njëri do të put në let. Njëri ishte smur, do punoj edhe për atë të smurin. Ah. Kurse një me punon për veten tënde për familjen tënde. Mos e vri mendën se këtë lodhje të madhe që ke dhe këtë dhimbje të trupit do të çojnë në një super vend, o zemra. Të O, shplodhë. mana, nuk Do dua. të çojnë në spa, moj. Po për çfarë spaja, me? Të kush është ky spaja? Moj, nuk është spaja, spa, spa. Qa është? Ka kështu ja bën masazhe trupit, fytyrës, qa të them une, shtrihesh në një vas të madhe me ujë, me Unë e di- jacuzzi, me gjera, moj. Unë nuk Me ujë dua. të ngrohtë do të bëj masazhe, moj. Ujë të ngrohtë futem dushtë me ati o të Po ngrohtë. jo, rri shtrirë atje. Shtriri i vas këtu, në dhe bie ujë ngrohtë. Po jo, pa vaska është kështu atje në jacuzzi është shuja. Çon ujë, e kupton? Jo me bie, jo, atë keqin e Kurse mendjes aty- tënde moj. Do të çoj unë, nuk është I shtrirë. thonë dy muaj u liq, po punojmë si vjet në bam. Edhe vetë të le lek të andej unë, punoj na ditë. Po nuk bën Po shumë di qa lek. dua unë? E. Dua që t'i ikin në shtëpia dhe t'i ikin më mirë në pyll të dhe stret njeri, qetësi dëgjoj zogj. Jo zhurmë, babi, u këda, dy Po jo, se aty ke qetësi. Po qa qetësi me ben zhurmë ujtë e ti gjërrë qa në kokën. Nuk ja rrin dot neve. Pastaj, duhet jeta lek, maj. Si Po- që punova andej, mere i Po këtej. mirë më se ke bërë miliarda lek Po, me ullin. atë keq e lënë ty, moj, me gjithë miliarda, moj. Për të ardhur vërdallë, për të ardhur Po vërdallë. mirë më se nuk duhet shumë. Moj ulliri që e ble, pa lek e marrë të tjetri unë. Jemi Ti ka- bëhe miliarda. Ah, Pa lek e marrë unë. jo. Pa një 50 lek, 100 lek, varet qysh del ati, ulliri. Fiton për kile. Po ajo ngarkesa, i na e shtrëmuar shpata dhe kemp na thaste na arka. Moj është punë e rëndë, moj. Vërtet ka lekaj, pa është punë e rëndë. Ne punoj dhe gratë si burra. Aha. Njerës nuk ka argat, forcohemi dhe vetë. Lidhemi me bresa dhe o burra ngarkojmë e shkarkojmë. Ti më thoj mua dhe më andej na i qa quhet andej. Spa. Na spaku. Më që spaku, më që Moj është jo spa, moj spa, moj. Më që spaku. Që bën masazhe, ke qetësim, Nuk relaks, marrë vesh andej gjëra. unë ato që thoj tija. Nuk Bëj marrë vesh. masazhe dhe fytyrën kështu. jo. Po, po, mire kam, moj, vetëm mos më dhevin gjë, do rregulloj fytyrën një me, unë, 60 vjeçe. Një me e kemi marrë rrugën e me pratije. Jo, Nuk do të mos rregulloj thoj me. ashtu, moj. Ti thoj i rregullo surrat. Me që Jo ta surrat? rregullosh, me të bëj masazh, moj, relax, qetësi. Halla në rojt, ja me i laj syt me sapun, i fërkoj 2-3 herë ati, e me u të grote. Ja u be masazh. Po nuk do shumë lek, me 500.000 lek personi. O, ne, 500.000 lek, o zot, ku t'i gjejmë, moj? 2 milion lek të katër. Moj, punuam po si me. Po si me. Po, Pa kuj dhe për të surratin tënd, unë. Po mirë, se unë do ju çoj aty, ju se dini ku është. Po po s'duhet vete fare, unë, moj. Edhe lek sa harxojnë. Po ai se marr Moj, do mbajt telefonin. leku, moj, bise i thash dimri para, moj. E ke dëgjuar të lafti me. Ha. Në dimër ha dhe gurin. Pse? E have gurin tim. S'kam ngrënë ndonjëherë gur. Po të hash. E more vesh. Punuam tërë beharin, do hamë tërë dimrin, do bjejnë shi, do fryjnë, do bjejnë, s'ke ku vete, ti do hash. Ça do hash, do tuj të dalin do hashme. Po s'më lojtë, dhe t'i jap atyre andej unë, të rregulloj trupin dhe fytyrën. Mirë e kam kështu, vetëm mos më dhemin gja shtrëmuar. U shtrëmuar, shtrëmuar, ne drejt shtrëmimit po vimime. Nuk po vim drejt rregullimit. Po mirë më jep. Unë do vetëm bëj parje nesër, unë do rregulloj surratin dhe trupin. Se kur bëhet parja? Po kur bëhet parja për para, një me, ka shkalluar njerëzit, po për para. Ja, me ka shkalluar. Po ka shkalluar me. Vetë bën parin ajo, ve qerpik, ve thonj, fryn buz, fryn... Mos ta them atë tjetën, fryn, te mban të katra hanë, Fryn bë, të duken të bukura atje te ai boti. Kur e qerpik ta qose. Qose. Rregulloje. Si të ka bërë perëndia. Po mirë. U shtrëmuam, u shtrëmuam. Edhe është na shtrëmimi po vjen, po vini me. Po ti si ke qef fare, çdo njeri ka jetën e vet. Po e kame, e kame, vetë njeriu bën si ka. Po mirë, si janë të gjithë ashtu që i bëjnë në plakë. Njeriu bën si ka. Ka, bën lloj lloj, do t'i provoj të tëra. Po mirë, po Unë nuk dua t'i provoj. Po si bëjnë gjithë qerpikët këto Vjen që makina te rruga, thërret, hajde rret, ka pec, ka pingo, drejke, shejtan, qa thot. Unë s'dal të ble. Unë s'kam grisur këto. Ja. Do që dega të dhjetë, unë mua një gjopë këtu, ja, po këtu, ja, te doreza, ja, është bluzë e mirë. Pse ta jetë unë ble tjetër? Se është që ke grisur, ja, gjoja është moda. Gjoja është moda. Që është moda. E. Po mirë se nuk i bëjnë gjithë qerpikët këto, ja, mollzat e byll. Këto janë bravo. O, po, qa, thoj ti me, unë hap telefonin, qa s'shikonja ti, e. Buz, Po no. mirë ka dal mod. Nuk qysh llafosin, me, nuk nuk pengojnë në të llafosin, dalin ata dy dhenë si lepër dhe u ka lezet gjoja. Ha? Si byth lope, E, mo, mos i tall. për tur. Mos i tall, moj. Jo se i tall, Qa? po mua si person nuk më pëlqen, ai që do t'i bëj e t'i bëj. Qa do i bëj? Po lezet nuk ka, lezeti është si s'ka bërë perëndia. E më janë disa plaka, janë super yje moj, shumë të bukura. Ven bëjnë ndërhyrje i duket vetja më e bukur, ashtu janë më të shëmtuarat. Moj, si e bukur edhe e shëmtuar ti je. Nuk ndryshon, na mendja. Rregullo sa duash ti, mendja është njësoj. Mendja nuk ta rregullon njeri, ata ke. E more vesh? Po. E, ke dyra të dhafti, të thoshin plej. Njerë moti. Mushi prerin boti me mendje. Fete, fete, fete dhe i hodhi dhe i mi qesh. Kush e kush vajti mori mendjen e tij. Ti di çik më shumë, unë di çik më pak, ai tjetri më shumë akoma. Ka dhe gdhe fare. Ka, e? Ej! Po si ka mundësi shumica janë gdhe? Ta ha lekun tjetri me bi, se s'dim fare. Po si ka As mundësi? katër as pesë, puno kot, shqy. Ha, të këput tjetri. Të këput tjetri e tjetri s'ta jep djersën. Ai që di. E, Ai që, e, ai që di, po. ai që di, moj, duhet të dish çik për veten tënde. Mos ta dredhin tjetri. Jo, ajo ta dredh vesh atje fryesh e rregullon surratin, rregullon trupin. Lek do. E me drejt se mirë ashtu qysh je. Si s'ka bërë perëndia. Po ja ti s'do më lije t'i bëja buzën? Jo, pse pak të mirë e ke buzë, qa do ti? Më, që do buzë të fryrën, për qa i do? Po ja duke më bukur. Pse, ashtu nuk je bukur ti? Shumë. Ej, zote, varu si buzë e gomarit, varu. E, me drejt këtu tje. E më t'i bëj unë. Qa ka? Po i bere këtu mu hajde, unë nuk të shikoj Po dot pse ashtu. unë kam qef për shembull? Nuk të shoh dot, mu më vjen për të vjellë, më i fryn ato buzë, dela i mishin ajo është, mu i zoti i ka bërë, në brenda të mishin e butë. Ti i fryn ai del kështu, opa hapet aty si, si. Nuk e di. Si sallam. Holla, si sallam ja, ashtu, buzë, fryra. Rrime që s'ka bërë perëndia. Rregullohu kot, ti je. Fikse si puna e saj e plaka, që sa do t'ja ndryshosh pllakat banjos, pra banjo mbetet ata. Ujë Sa do të kuqimin e bukur, ndërron. sa do të bukur ta bësh prapa shumë mbetet. E, ujë kuqimin Po e mirë se ndërron. çdo kush ka jetën e Por vet. zakonin se harron. Po qa do të Do vinë të ta qajnë delen, e dhinë, lopën. Do të qajnë. E, edhe ropja, shu si që ka mendjen. E i lye flokët, i rregullon, pi spillosesh, mendjen njësoj e ke. Po mirë ti bje që po i gjykon këta kështu që po. Moj, ose i gjykoj, me se cili ka qefin e tij, bëj qa doj. Mua nuk më pëlqen si person. Po e sikur të marrim shembull çonin nusën ashtu. Allah na ruaj, po jo me se se merë, tani edhe po e mori unë, po flas për veten time. Po e deshi çuni ashtu e të lyet, të fryhet në buzë, të rregullohet. Ti shef, ti nuk do. He? Nuk e do Unë për veten time nuk dua, edhe ty nuk dua. Po qa do ta të bësh çunin në shtëpi? atë? Jo, nuk e të bëj çunin unë. As çunin as nusen. I Aha. kam të mitun ata, i kam pjell vetë. Edhe tyja. Po ti je mirë, për qa ti fryshti? Po të dukem dhënë si lepur. Dalina zaten. Allah re zot, Allah. Po mirë kur të shfryhen ato, nuk fishke ta varen buzët Të poshtë. fry prap. Po duron do të me kur të plakesh ti me? A thua? Kur të plakesh, në vinjë ti do plakesh, ti e une. Rri me uruar, mirë i ke ashtu qysh i ke. Edhe kështu si që jemi, unë dua të shplodhem, moj, dua qetësi, moj. Në kam një shoqe unë a Nuk thot. duan vetë të më fërkojnë ai tjetri atij. Gjim, në kam një Si më fërkojnë vetë unë këtu ja? Atje të Marr, spame, bidoni me me- spamoj. Me raki edhe lyë, vetë, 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 Po vetë. s'lyesh do të mbrapa, para lyesh. Po pse dua të lyë mbrapa, mirë jam, te, Po, po mirë. mirë. Një kocka, super. Po mirë o zemre bëjnë kështu janë, është shumë thjesht. Më jep ma ato 2000 euro tjetë që ju të pyllje ti gjosh zoqt. Po ti që do të 2000 euro? Po ti i Po vetë. pra do 2000 euro s'dua të vetë atij. Po ja 1000, më jep ma 1000. Ah, si 100 lek. Po pse ma s'do më japsh një lek shmarë ulliri? Qysh me? Pa të portë që vajte andej me na Qamili me palaço që e lava, unë o shajtani. Që të dha drinke, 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 drinke lekë. Po mirë punova unë. Punove po ja ikën kot. Vajte shëlleme andej ti një javë. Unë punova dy muaj këtu dhe ti të rapu rizit ikën lekët. Budalla që ke drejtin. Po mirë nuk do mbyllësh një lek në bankët mati. E të ke qenë ty maj. S'ka mu lek për të mbyllur në bankë. I këtë banka ti mbyllën 1 milion E, lekë. se unë se di nga ka derën banka, ajo të vetë të mbyll 1 milion. Ta Di ku tregoj e unë, banka. ta tregoj unë bankën. Nuk kam lekun për në bankët. me. Leku do u vol ulliri 2 milioni do ple. 1 milioni do spërkatje. 5-600 mijë lek do krasitja, Mhm. që do ta krasissh. Po dega ti do digjen mërdhe. Më thuaj çik ti dega ti do digjen mërdhe. Po mos ish dekat mërdhe, më jep ma 1 milion. Po kush do t'je vjel, do t'ullim prap mot me ka që ta pres barin ati e unë. Të lem dega të pastrosh barin me dhi. Moj do iksh me llogari me nuk është leku i imi tera i vola me që mora me, që punova me. Do dhe të hajnë dhe ulliri pa t'japin prodhim mot prap. Pse qysh e di ti, e di të tërë. Po bura se zure ka leka dhe t'ikësh të fërkonja i tjetri atije. Unë e shkreta se t'jam bërë duart. Ja shtërmuar gishtrin, me na punë. Ti nuk të vje keq, është si janë bërë gishtrin. Si kokë breshke. Ma e ti puthë që. Hajde. Puthi sa du.